Pangritje flamuri në mënyrë simbolike, në kujtim të përvjetorit të çlirimit, ashtu siç dhe ka qenë tradita në këtë qytet. Pa vizita në mazoleumin e dëshmorëve, pa shumë takime mes veteranëve dhe familjarëve të tyre, ka kaluar si në një situatë të pazakontë edhe 76 vjetori i çlirimit të qytetit të Durrësit. Veteranët dursak e kanë konsideruar këtë ditë jo vetëm si mjaft të rëndësishme për historinë e qytetit, por dhe si një ditë në të cilën duhet të reflektojnë për të kaluar vështirësitë me të cilat po përballet qyteti që nga tërmeti dhe pandemia COVID-19. Me maska për të mbrojtur nga virusi dhe në respektim me distancat anti-COVID, veteranët u bën bashkë sot për të dhënë mesazhe urimi dhe shpresë. Për kryetarin e komitetit të veteranëve në Durrës, Selam Hodo, sot të gjithë nuk duhet të harojmë vështirësitë, por s'mund të mohohet festa. Ne dhe të gjithë duhet të jemi të ndërgjegjshëm, që 76 vjetorin e çlirimit të qytetit Durrësit e festojmë në kushte tepër të vështira të mortajs botërore. Dhe kjo ka krijuar edhe këto vështirësi për të organizuar dhe për të nderuar këtë ceremoni, kaq të rëndësishme për historinë e qytetit të Durrësit. Dhe për nënkryetarin e Komitetit të Veteranëve, Besim Shahini, kjo e sotmja është një ditë mjaft e rëndësishme, një ditë reflektimi dhe shpresës. Për vetë kushtet e pandemisë, ka kriju mundësi që të ketë një pjesëmarrje më e gjerë, të ketë një pamje festive më të bukur. Po gjithsesi, ky takim simbolik e jep vlerën e vetë. E jep për faktin sepse ky përcjell mesazhe e i thotë dursakëve që kjo është dita e shenjtë, dhe në këtë ditë shenjtë ne edhe reflektojmë e shohim Durrësin, si shikojmë Durrësin sot, pas 76 viteve, më të bukur, më të pashëm, më të hishëm, më të gëzushëm, pavarësisht dy ngjarjeve të mëdha që patëm ne si Durrës, 13-26 nëntorë, që pati shumë viktime, pati shumë dhëme, po edhe Covidin, po gjithsesi Durrësi është patriot, e ndjen, e po të shikojmë në përrugica, në përfaqatat shtëpive ka flamurin, kjo tregon që Durrësi e përjeton. Nafta e përjeton në ta kushte rrethane që e dikton vetë. Hodo kujton 14 nëntorin e plot 76 viteve më parë, pikërisht ditën e çlirimit të madh. Në 14 nëntor, vitit 1944, në qytetin e Durrësit, hyrën forcat partizane të brigatës 11 dhe brigatës 12 sulmuese. Në këtë kohë, u fotën edhe komanda e vendit, edhe qytetarët e Durrësit, që kishin një vit që ishin internuar ose larguar nga qyteti edhe banonin në periferin të qytetit të Durrësit. Të dy veteranët përcjellin urimet e tyre për këtë ditë, më shpresën se ditë më të mira do të vinë për Durrësin. Edhe në këtë 76 vjetor, me gjithë që mbas goditjeve të tërmet 26 nëntorit, një goditje tepër e rëndë për anën ekonomike, për anën morale, për anën shpirtërore, humbjen e njerëzve, dëmeve të jashtëzakonshme, kam mendimin që organet e pushtetit vendor në bashkëpunim me qeverinë e kohës kanë marrë masa të mira dhe po tregojnë domë që do ta rindërtojnë Durrësin edhe më mirë. Më shumë dashuri, më shumë respekt, më shumë angazhim, më shumë krahasqafuar me njëri tjetrin që të përballojmë gjithçka që kemi përpara. Duke shpreh besimin ne veteranët për popullin, për rinin, për pionerët, për të veglit, për të moshuarit, që ne do të kapërcejmë gjithçka me sukses, po të angazhohemi.